Një dit mori një telefonat nga shtëpia e të moshuarve dhe i kërkojnë që të vi sa më shpejt pasi nëna e tij po i jepte shpirt. Djali i nxituar shpejtoi për takimin e fundit me nënën e tij. I u afrua afërt për të dëgjuar fjalët dhe dëshirat e saj të fundit dhe e pyeti nënën nëse kishte ndonjë dëshirë për fund. Po birim, të lutem pajisje shtëpinë të moshuarve me freskues, sepse bën shumë nxehtë e këtu nuk ka. Po ashtu pajisje me frigorifer dhe ushqime, sepse shumë net kam fjetur e uritur. Djali i mërzitur i drejtohet nënës e cila jepte amanetin e fundit. Nën, po pse nuk ma the këtë më par, e po ma thua tani. Birim, undurova pa freskuese e pa frigorifer, por më dhim se shtis sepse nuk jam mësuar të jetosh pa to, dhe do ta kesh shumë vështirë kur fëmijet e tu dhe të sjellin këtu, i tha nëna e përlotur.